Salta, kështu që sillesh, rrotullohesh. Baby G ka bëj masazh bolit. Mateo, ndiz mikrofonin. O, ndize mikrofonin. Qysh? Edhe Baby G që ka përskatje bolit. Nuk po të ngjaj. Edhe Baby G mbrapa bolit shkoi. Po se tash boli është banore ma në trend, ma i famshme. Krye fjalë. Nuk kanë ka bolit krejt. S'pëlshojnë bolin. Edhe Miri ka frikë mos dali me bolin nominim. Miri mu mërzit që është anej veç pse këne është boli. Me Juelën ke fol ma? Ha? A ke fol ma me Juelën? Një, ajo. A sa si sqarim as i gja? Jo, as nuk du me pas. Dhe që e kemi mbyllë aty. Mbaroj. Mbaroj. A ka ardhë kush me taku? Vallaj, as një. As një? Veç Kristi ka ardhur që na ka dhënë mohabet. Baby G që erdhi veç me lyp vota. Po. S'ka ardhur njëri, ka të tjerët. Veç kur hap dera që ka ardhur.